Muzika tradicionale është pjesë e ditëve dhe ndoshta ajo çdo ditë merr vëmendjen e duhur, vlerësimin e merituar, por ajo është pjesë e pandarë e jetës së çdo shqiptari dhe si e tillë ka rëmbyer vëmendjen e studentëve në masterin shkencor për marrëdhënie publike dhe gazetari në Kolegjin Universitar Bedër. Në kuadër të fushatës studentore Ruaj Traditën Festo Shqip, janë organizuar një sër aktivitetesh si trueze rumbullakët me pjesëmarrjen e personaliteteve të shquara të fushës së folklorit, shfaqjen e një dokumentari dhe mbrëmje folklorike. Dy aktivitetet më të rëndësishme ishin konkursi i vallëve ku morën pjesë 15 grupe valltarësh nga gjithë vendi ku ndan edhe çmime për 3 më të mirët. Ndërsa koncerti përmbylles bëri bashkë emra të njohur ku në skenën e Universitetit të Arteve performuan artistët më të mirë shqiptar të këngës popullore si Irini Qiriako, Irma Libohova, Liri Erasha, Vera Laçi, Petrit Lulo e të tjerë. Midis performancave të këngëtarëve të shkëlqyer nuk mund të mungonin vallet magjike të realizuara me mjeshtëri nga disa grupe në kujdesin e koreografëve më të mirë shqiptar. Koncerti u përmbyll me përshëndetjen nga studentët e vitit të dytë master shkencor në marrëdhënie publike dhe gazetari.